Krizën e kakavijës nuk e zgjidhi qeveria shqiptare, por hirësia e tij kryepeshkopi i Shqipërisë Anastas Janullatos. Ministri i Shtetit për Diasporën Pandeli Majko tha për News 24 se i kërkoi ndihmë kryepeshkopit Janullatos për të zgjidhur situatën në Kakavi ku mijëra qytetarë u bllokuan për disa ditë. Majko pohoi se kryepeshkopi u angazhua shumë, pavarësisht moshës dhe gjeti rastin ta falenderoi atë për ndihmën e madhe. Ne ju drejtuam gjithë faktorëve, duke filluar nga kabineti i kryeministrit, për kabinetin e kryeministrit Greqisë, ministria e mbrojtjes me homologun e vet në Greqi, ministri i brendshëm homologun e vet po ashtu në Greqi. Të gjitha strukturat shtetërore kanë qenë të angazhuara. Unë kam bërë një shënim në Facebook, nuk ka qenë një deklaratë zyrtare e kabinetit. Kam falendëruar njerëzit me cilët kam komunikuar në gjatë këtyre ditëve. Kriza mund konsiderohet e mbyllur dhe vlen të falenderohen të gjitha strukturat shtetërore të cilat ishin të angazhuar në të drejtim. A kam falendëruar kryepeshkopin e Kishës Shqiptare? Po do ta falenderoj sigurisht, sepse i kërkova ndihmë dhe ai ndryri më njëherë. Në fund të një krize duhet i falenderosh të gjitha ata të cilët të kanë ndihmuar dhe besoj që shënimin Facebook kishte të bënte me protagonistët e strukturave shtetërore, por mbi të gjitha dhe me një njerëz i cili pavarësisht moshës tij të vjetër u angazhua. Situata të tilla në kufi sipas ministrit Majko kanë ndodhur në shumë vende. Por nëse nuk do të gjende një zgjidhje, do të krijojë kaos. Nëse sot ne do të kishim ata njerëz akoma duke pritur, atëherë do kishim më shumë se sa një emergjencë humanitare. Do të kishim një kaos që do të ishte shumë i vështirë për të menaxhuar. U zgjidh, kjo ishte një histori e cila nuk u krijua nga teknikalitete politike apo për arsye politike. U krijua sepse në gjithë botën sot, edhe në vende tjera, keni kilometra të tëra me makina që presin në kufijtë e disa vendeve apo në disa aeroporte. Dhe kjo ndodh. Majko tha ndër të tjera se është absolutisht e gabuar që t'ia ngarkojnë përgjegjësinë totale qeverisë shqiptare.